gjërimet, ndërkohë që përfshimin me Luizin supervizohen nga banorët Olta Gjari. Siç mund ta dini, tashmë Olta Gjari ndodhet në Korçë, së bashku me Luiz Ellen, rivalin e saj gjatë Big Brotherit VIP, dhe gjatë dhe gjithë kastin e shkëlqyer të aktorëve që do jenë protagonistë në filmin në kuadër të dashurisë, një prodhim i Top Channel që pritet të thyejë rekorde këtë vjeshtë. Megjithatë, për tek kuadrin e dashurisë dhe sidomos për tek kuadrin e Lorës në reality show, aktorja e njohur është parë të marrë shumë dashurinë në rrugët e qytetit, nga një grup fansash shumë të veçantë. Bëhet fjalë për një grup fëmijësh që me të mësuar vendodhjen e Oltës në Korçë janë mbledhur rreth saj duke i dhuruar shumë përqafime. Video është postuar nga fanpage-et e aktorës në rrjetet sociale dhe sigurisht ka komente shumë pozitive.